Andrea sapo tregoi që faqja zyrtare Big Brother VIP Albania ka pezulluar në Instagram votimin për performancën më të mirë për shkak të sulmeve kibernetike. Por, kush mund t'ja japi nga banorët Luiz Ellit edhe pse ai mund të ketë performancë më të mirë lind pyetja, për faktin e vetëm se ato kanë dashur që të penalizojnë Luizin me këtë gjë dhe kjo duket dukshëm.